identifikohen autorët e vrasjes së mbetur në tentativë ndaj dy shtetasve në orët e vona të mbrëmjes në kryeqytet. Forcat e policisë së kryeqytetit kanë shpallur në kërkim tre shtetasit: Stevens Lasi, 18 vjeç, Saidon Xhelal Çika, 23 vjeç, dhe Ensi Artur Strata, 22 vjeç, banues në Tiranë. Ata akuzohen se mbrëm në rrugën Muhammed Gjollesha Tiranë, pas një konflikti të çastit në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë tentuar të vrasin me armë zjarri shtetasin Ndriçim Nazif Koka, 22 vjeç, ku përpasoj të shtënave kanë mbetur i plagosur edhe shtetasi Klodian Shabana, 28 vjeç. Të plagosurit aktualisht ndodhen në urgjencën e Spitalit Ushtarak Tiranë nën kujdesin e mjekëve. Krahasaj, për një tjetër plagosin në Tiranë është shpallur në kërkim edhe shtetasi Kurt Halil Aruçi, 22 vjeç, lindur dhe banues në Zallbastar Tiranë. Ai akuzohet për veprën penale plagosje rënd me dashje, i shpallur në kërkim pasi prokuroria e rrethit gjyqësor Tiranë në datë 30/2013 ka dërguar urdhër për ekzekutimin e vendimit të gjykatës apelit Tiranë, e cila ka dënuar me 3 vjet burg për plagosje të rënd me dashje.